realisht nisi organizat, po avokojmë që të rrisim numrin e grave në jetën e punës në punësim, por nuk është që kemi po rezultate konkrete për 6 vjetë. Kemi një rritje të për të vogël, para 6 viteve ka qenë 12.8, si vjetë, si që tha dhe Nora, kemi dikon 13.8. Të për nga dalë, të për jo avancus edhe me arsytime të ndryshme, por nëse shojmë këtë ndërlidhjen me nivelin lokal, të për është e thjesht me kuptu, veç me në një komunë si që është Kamenica, Dragoshi, apo një komunë tjetër e vogël, dhe me ndoni ku do t'i punësonit 5 gro, vetëm 5. Nëse me ndojmë në administrat, do të pritët dikush të ndrojjet ose të dalë në pension për të vendosë në administrat, sepse numri është imbushur. Nëse me ndojmë ta diku në sektorin privat, aj numër është imbushur. Nëse me ndojmë në polici, aj numër është imbushur. Dhe është tepër e fështirë për shkak mungesave të politikave afirmative. Gratë e kanë vështirë në Kosovë ta kryojnë përvojën e punës, fillimisht, për shkak edhe barjerave që janë. Nëse dëshiron të punosh në institucion, pa marë pasjus që fa shkollimi ke, duhet së paku 3 vjetë përvojë punë. Një grua për të kryuar 3 vjetë përvojë punë është të përvështirë. Edhe të paktën atë praktikën të kryej, përshka ka angazhimeve të epe të mdoja që i ka në familje, gratë ekonomizojnë me familje, gratë mbajnë familjen, kujdesen për të vjetrit, për të moshuarit, kujdesen për fëmijet, kujdesen për shtëpin, gjithë bara është në bito. Kanë edhe obligimet të tjera jashtë asaj të punësimin? Jo, gratë në Kosovë janë ato që e mbajnë këtë ekonomi familjare, nëse gratë nuk do të ishen qysh janë të angazhuara në familje, Kosova nuk do të mund t'ja delte në këtë mënyrë një familje me një pagë të vogël, si që është tani me gjithë këto, me rritje në shportës, me çmimet të shtrejta, thjesht nëse një grua nuk gatua në shtëpi, nëse nuk pastron, nëse nuk lan rrobat, nëse nuk kujdeset për të kursy para për pushime, dhe të gjitha këto, nuk mund të ja del një familje kosovare.